Shtetet e Bashkuara po vëzhgojnë nga afër shtimin e kohëve të fundit të dërgesave të naftës së papërpunuar ruse në portet kineze përmes rrugës së detit të Veriut, ndërsa Rusia përballet me sanksione të ashpra perëndimore lidhur me agresionin e saj në Ukrainë. Këtë vit janë shënuar mbi 10 dërgesa nafte me anije ruse drejt Kinës përmes Arktikut, rrugës cila kalon nga deti Barents për në ngushtisjen e Bernigut. Ndërsa sanksionet ekonomike perëndimore kanë ulur kërkesën për naftën brutë ruse dhe Kina është e gatshme ta blejë atë, Moska po hap portën e saj të Arktikut për Pekinin. Ky kalim bart një rrezik më të lartë mjedisor, veçanërisht pasi Moska njoftoi se do të fillojë të përdorë anije cisternë që nuk janë të përforcuara për të përballur trashësinë e akullit, por të transportuar naftë nëpër Arktik dhe nëse do të ketë rrjedh naftën në pjesën lindore të Arktikut, rrymat e ujit shkojnë drejt SHBA-ve. Krahasuar me mesatarët e vitit 2022, këtë vit Kina ka rritur importin e naftës ruse me rreth 23% në 400.000 fuqi në ditë. John Kirby i kërkoi Pekinit që të respektojë kufirin e çmimit për 60 dollarësh për fuqi me naftën ruse të vendosur nga aleatët perëndimor për agresionin rus në Ukrainë. Megjithatë, të dhëna tregtare nxjerrin në pas se nafta e papërpunuar ruse aktualisht po shitet me rreth 80 dollarë për fuqi.